Letra e presidentit amerikan Joe Biden për presidentën Vjosa Osmani u komentua edhe nga deputetët e kuvendit. Partitë opozitare nuk besojnë se Amerika do t'i kërkoj Kosovës kompromise në dëm të shtetit dhe se kompromiset si pas tyre kanë përfunduar me pakun e Atisarit. Vetëvendosja thot se për temën e dialogut duhet të ketë konsensus politik. Kompromise të vështira deri në arritjen e marrëveshjes finale me Serbinë, përmendi presidenti amerikan Joe Biden në letrën e urimit për presidentën e Kosovës Vjosa Osmani. Megjithatë, letrën presidenciale nga shtëpia e Bardhë që mban datën e 19 prillit nuk e komentoi shefja e deputetëve të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, por tha se për temën e dialogut me Serbinë duhet të ketë konsensus politik. Ky është një proces i cili tashmë e dim se ka filluar shumë gjatë, por që definitivisht duhet të ketë një ristartim me parime të vendosura qartë dhe me një unitet brenda spektrit politik të Kosovës. Është si që dini kompetencë e qeverisë së Republikës së Kosovës dhe së shpejti pritet edhe qeveria të prezantoj gjithashtu qëndrimin e saj në raport me dialogun. Partitë opozitare thanë se në asnjë rrethan Kosova nuk duhet bëj kompromise dhe se ato sipas tyre kanë përfunduar me pakun e Atisarit. Nuk besojmë asnjëherë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'i kërkojnë Kosovës që të bëjnë kompromise të cilat e cenojnë funksionalitetin e shtetit tonë. Kjo është një çështje që duhet ta merr përsipër qeveria, të ketë një platformë politike rreth kësaj teme, sa i përket kompromiseve, kompromiset kanë ndodhur procesin e Atisarit. Këto komente u bën pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë, aty ku u vendos që deputetët të mbledhen në seancë plenare të hënën e javës që vjen. Përveç qyrtimit të parë të projekt ligjit të kodit të procedurës penale që lidhet me gjykimet në mungesë, të hënën do të zhvillohet edhe debati parlamentar për gjendjen me pandeminë me kërkesë të PDK-s. Pra, të vdesin 14-15 qytetarë në ditë është vërtet alarmante, nuk është gjendje normale. Po për kryeministin tonë dhe për ministrin Vetia, po duket jetë një gjendje shumë normale, gjë që për neve është e papranueshme. Prandaj edhe një herë i bëj thirrje edhe zotit Kurti, edhe zotit Vetia, që ditën e hënë të jenë në kuvendin e Kosovës. Tahiri pret që tutje me vendim të kryesisë të mbahen edhe dy debate tjera të kërkuara nga ta që kanë të bëjnë me gjendjen arsim gjatë pandemisë e gjendjen e rënduar ekonomike nga COVID-19.